Një incident i frikshëm ka ndodhur dje gjatë një fluturimi të Wizz Air nga Tirana për në Prag. Pasagjerët që ishin pjesë e këtij bordi kanë treguar se avioni që u nis nga Tirana në orën 10:41 të paradites u detyrua që të kthehej sërish në Rinas pasi u godit nga një rufe. Ata kanë treguar se pas një ore fluturim, avioni u kthye në orën 11:11 në Tiranë dhe kompania nuk ju dha asnjë informacion rreth asaj që ndodhi. Fillimisht pasagjerët u informuan se fluturimi do të shtyhej për 2 orë, por më pas kaluan 2 orë të tjera në pritje pa marrë asnjë informacion të ri. Pas 5 orësh në pritje, fluturimi u shty për ditën e nesërme. Ky incident, siç raportojnë pasagjerët, është mbajtur i fshehur, duke lënë qytetarët të shqetësuar për sigurinë e tyre. Një qytetar që ka raportuar për këtë ngjarje ka siguruar prova nga FlightAware që tregojnë qartë trajektoren që ka ndjekur avioni, i cili ul në Tiranë rreth orës 11:11 në vend të orës 12:45 që ishte parashikuar për të zbritur në Prag. Ky incident është një kujtesë e rëndësishme për kompanitë ajrore për të siguruar informacione të sakta dhe të menjëhershme për pasagjerët në raste emergjente dhe për të garantuar kompensime të duhura për udhëtarët që ndodhen në të tilla situata të jashtëzakonshme. Ndërkohë në mesazhin e qytetarit thuhet: "Përshëndetje, dje avioni të Wizz Air nga Tirana në Prag i ra rufe dhe u kthye prapa avioni në Tiranë. Udhëtarët e tmerruar nuk ju dha asnjë informacion. Fluturimi u anullua tërësisht dhe kompania nuk jep as kompensim, vetëm kthen biletën pas gjithë tmerrit dhe priqjes së planeve. Fillimisht u tha që do të shtyhej fluturimi me 2 orë, pastaj kaluan 2 orë dhe s'po jepnin asnjë informacion. Pas 5 orësh në pritje e shtyn për nesër dhe mbi të gjitha është fshehur ky lajm nga media, sepse ne dihet desh vdiqem në ajër. Dua të mbes anonim, por për provë do të çoj nga FlightAware fluturim dhe me foto se çfarë devijimesh bëri avioni. Kemi qëndruar 1 orë në ajër dhe e kanë mbajtur të fshehtë. Nuk kemi video sepse ishim të tmerruar, nuk kishim ndërmend për video se po rrëzohej avioni, por kjo tek FlightAware tregon shumë qartë trajektoret që ka ndjekur avioni, që u nis nga Tirana dhe është kthyer direkt.